Tani mish do të flasim për, ose më mirë të themi, do të prezantojmë një profil të një mësuesi të tashmë të pensionuar, por e veçanta e këtij mësuesi është se ai veprimtarinë e tij e ka zhvilluar në Gjermani tash 35 vjet. Ai për këto 3 dekada gjysmë ka dhënë një kontribut të madh në mësimin plotësues për gjuhën shqipe dhe që gjeneratat e reja të mos e harrojnë rrënjët e tyre, gjuhën amtare dhe historinë e kombit shqiptar. Mësuesi Gjemshir Haziri, një herët edhe themeluesi i shkollës Zahir Pajaziti në Osnabrück të Gjermanisë, në minutat në vazhdim do të na rrëfej sfidat me të cilat është ballafaquar në fillimet e tij kur ai kishte shkuar në Gjermani, si dhe sukseset e tij të arritura gjatë kësaj pune 35 vjeçare. Ditë më parë, Abazi ka qëndruar në Osnabrück të Gjermanisë dhe prej atje na ka sjellë rrëfime të ndryshme. Por kjo që do të shohim sot, unë them që është ndër më të këndshmit që kemi pasur mundësi t'ju prezantojmë nga ky udhtim i Abazit në Gjermani. Me shkuarjen e punëtorëve shqiptar për punë të përkohshme në shtetet e Evropës perëndimore, filluan të shkojnë edhe familjet e tyre. Me rritjen e numrit të fëmijëve në këto shtete, u lind nevoja e organizimit të shkollës së mësimit plotësues në gjuhën shqipe, në mënyrë që këta fëmijë të mos e humbin identitetin e tyre kombëtar dhe të mos asimilohen. Kështu, në Gjermani, shkolla e parë shqipe u hap në landin e Nordrhein-Westfalis në qytetin Oskrihen më 20 prill 1975, përderisa në Saksoninë e Ulët, shkolla e parë shqipe u hap më 18 nëntor 1983 në Osnabrück. Për këtë të fundit, 35 vjet më parë nga Kosova për në Gjermani, ishte nisur mësuesi Gjemshir Haziri, me të cilin kishim fatin të takoheshim me rastin e pensionimit të tij. Ne u interesuam të dinim së pari për shkuarjen e tij në Gjermani dhe për përshtypjet e tij të para kur u ballafaqua me një shtet multikulturor. E për këtë, zotri Haziri vendosi të na dërgonte te stacioni i trenave, aty ku edhe filloi një jetë krejtësisht e re për të. Në janar të vitit 1982, vendosa të vij në Gjermani për të edukuar dhe arsimuar fëmijët shqiptar, rinin dhe brezin e ri, gjithashtu për të bashkëpunuar me bashkëdhetarët. Atëherë kur vendosa të vinë në Gjermani, nona ime më i dhërua pak, me qenë se isha në punë edhe atje, kushtet i kisha të mira, por ajo nuk ishte qef që të unë të largohem prej atje. Kështu që 2 javë gati nuk më ka folur për atë arsye që kam ardhur në Gjermani. Spari erdha në Gjermani këtu në qytetin e Osnabrückut, qyteti i paqes. Isha shumë i emocionuar kur më rrinan në këtë stacion të trenit, për shkak se gjithçka ishte ndryshe, mu dukte vetja se isha në një planet tjetër. Nuk isha mësuar me një ambient të tillë, me njerëz të tillë, me gjerman, me nacionalitete të tjera, dhe kështu që unë në fillim u duka sikur ëndër më dukte vetja se isha në Gjermani. Në fillim kur erdha unë ishte vështirë ta gjeje një shqiptar gjatë ditës në rrugë ose në qytet ose në stacion të trenit ose stacion të autobusit, kështu që unë shpesh herë dilnja në këtë stacion të autobusit edhe në mbrëmje edhe natën vetëm me shpresë që ta gjej një shqiptar të shprehemi shqip, të bisedojmë shqip, të shprehem brengat tona këtu, për shkak se atëherë ishte gjithçka e përmallueshme, si për mua, ashtu edhe për gjithë bashkëdhetarët tonë. Për të njoftuar me shqiptarët këtu, është interesant se pari, kur erdha në këtë stacion të trenit këtu, hyra mrenda, e gjeta librin e adresa me telefona dhe fillova ta shpletoj atë librin e telefonave, edhe prej këtu kontaktova me disa shqiptarë,
nëpërmes telefonit, të cilët për një kohë shumë të shkurtër, me 10 minutash, 15 minutash, erdhen këtu, më muarën mua, u shpërshëndetëm, më dërguan spari në banesën e tyre, si janë mikpritja shqiptare, me ushqime, me gjitha, pastaj filluam edhe me ta bisedën lidhje me hapjen e shkollës shqipe, këtu në Osnabrück, Hanover, Pajne dhe gjithë një dërzaksenin. Dhe prej këtu, unë nisa drejt për të shkuar në shkollën Teutoburg Schule, aty ku ishin nxënësit nga e para deri në të katërtën. E kështu ne vazhduam në drejtim të shkollës së parë ku ai kishte takuar nxënësit shqiptar. Aty ku ai filloi rrugtimin, të cilit ndershëm nuk ju nda për plot 35 vjet. Kjo është shkolla Teutoburg Schule, ku ditë e hënë me 18 nëntor 1983 kam filluar për herë të parë në Gjermani shkollën shqipe me mësim plotësues me nxënësit shqiptar. Në atë kohë, për herë të parë e kam hapë këtë derë në Gjermani. Prej këtu kam shkua në klasë, para derës së klasës, ishte një bashkë adhetare jona, Ajshe Uka, e cila i kishte mbledhë të gjithë fëmijët shqiptar, 14 nxënës, nga e para derën të katërtën, edhe kur e hapa derën, të gjithë nxënësit u quan në këmbë, më përshëndetën mirë dita mësuesi ynë, edhe u ulen, ma që mallin sikur në Kosovë, edhe pse ishim për herë të parë në shkollën gjermane. Mirë dita, uluni. Isha shumë i emocionuar edhe atëherë, po me emocionet e tilla i ndjej edhe tani çdo herë që vi për rreth kësaj shkollës. Ishte një moment i papërshkrueshëm për mua, sepse nxënësit me shumë dëshirë filluan ta ndëgjojnë fjalën e bukur shqipe, mirëmëngjesi, mirë se erdhet, ditën e mirë, miru pafshim. Pastaj filluan të lexojnë, shkruajnë, të njipen me prejardhjen ton, adhëheun ton, Kosovën, Shqipërinë, trojet etnike shqiptare, të njihen me luftrat që ka bërë populli ynë gjithmonë, që nga Pellazgët, Ilirët, mandej Skënderbeu, Ismail Qemali, Hasan Prishtina, e gjerte, komandanti legjendar Adem Jashari, Zahir Pajaziti, e të tjerët. Kur keni ardhur këtu për herë të parë, keni hasë në nxënës të cilët nuk kanë ditë fare shqip dhe mi përshkruaj ato emocionet e tuaja kur i keni dëgjuar ata për herë të parë duke folë shqip, duke shkruar ato shqip. Jo një, po shumë nxënës nuk kanë ditë shumë pak shqip. Kanë ditë disa fjalë kryesore, mirëmëngjesi, mirëdita, a je mirë, edhe mandej janë shue fjalët e tyre. Mirë, po dal nga dal, të gjithë nxënësit shqiptar që kanë ardhur rregullisht në shkollën shqipe 2 orë në javë, janë aftësuar për të folur lirisht, për të shkruar, për të lexuar dhe për të komunikuar shqip në gjuhën tonë më të bukur, gjuhën shqipe, gjuhën e vet amtare. Që besoj se ju bën krenar për këtë kontribut që keni dhënë. Po të jesh mësues është krenari edhe fisnikri. Por të jesh mësues edhe në diasporë është edhe më madhe, për shkak se po mos jetë shkolla shqipe në diasporë, edhe mësuesit në bashkëpunim me prindërit dihet, atëherë shumë nxënës do të asimilohen shumë shpejt, edhe shumë fëmijë tanë, shumë nxënës tanë nuk do ta dinë prejardhjen e tyre nga janë, nuk do të dinë të komunikojnë shqip, të njihen, pastaj ndodh që ndoshta edhe nuk do ta ndi veten se janë shqiptarë dhe nga janë.
Këto janë dritaret e klasës së parë shqipe ku unë kam filluar mësimin me e hënë 18 nëndor 1983. Në këtë klasë kanë viju mësimin 15 nxënës nga e para deri në të katërtën. Në këtë shkollë kam punuar 15 vite me nga 3 orë në javë. Një ditë në javë kam pasur mësim në këtë shkollë dhe në këtë klasë. Të mbash mësim me nxënës të klasëve të ndryshme nga para ndër të katërtën është shumë vështirë. Pedagogjia nuk e shef një mësim të tillë, po kjo është mësim kjo është mësim në grupe, edhe duhet mësuesi vetë të adaptohet. Në fillim kam pas shumë vështirësi, por më vonë dal nga dal ju kam përshtat edhe kam arrit që ti korporoj nxënësit edhe të mbaj orën e mësimit ashtu si duhet në një nivel. Bashkëpunimi me prindët ka qenë shumë i mirë. Prindrit më kanë ndihmuar për së tepërmi në mbledhjen e nxënësve, në prurjen e nxënësve në shkollë, pa ta nuk kisha mujt as unë të punoj dhe nuk do të kisha sukseset që i kam pas me këta nxënës. Për krohja nga gjermanët edhe ajo ka qenë shumë e mirë, për shkak se unë jam llogarit që nga dita e parë si mësues gjerman, kam marrë pagën nga pala gjermane, kam pas mjetet mësimore, kam pas ndihmë me gjitha të gjitha librat, literaturën ne ka mundësu shkolla gjermane. Po çka është më interesant? Shkolla gjermane me qenë se mësimi këtu mbahet pas ditën nga ora 2 deri në 65 minuta. Pala gjermane nxënësve jau siguron edhe taksin me i pru fëmijët në shkollë këtu. I bjen taksi këtu, i merr i kthen në shtëpi. Edhe ju mundson që biletën e autobusit ta kenë falas. Po mos vishin ata të cilët nuk bijnë në shkollë dhe e gjuhëve amtare, ata nuk mund të lëvizin pa pagesën në shkollë. Në këtë shkollë, mësimi plotësues në gjuhën shqipe u realizua për një kohë të shkurtë. Më pas, nxënësit shqiptar të shkollës Zahir Pajaziti u zhvendosën në një tjetër shkollë, aty ku edhe qëndruan më së gjati. Kjo shkolla Hauptschule Innenstadt quhet shkollë e përgjithshme përgatit nxënësit për profesione të ndryshme. Në këtë shkollë punoj prej fillimit, prej vitit 1983 deri me tani, plotësisht 35 vite. Në këtë shkollë kam pas gjithherë mbi 50 nxënës gjatë vitit shkollor. Dhe deri më tani keni ndonjë shifër të përafërt se sa nxënës keni përcjellje? Në këto 35 vite i kam të evidentuar sipas regjistrit të ditarit. Në përbankat shkollore që kanë dëgjuar mësimin plotësues në gjuhën shqipe janë 3074 nxënës. Janë plot 35 vite, kujtime të shumta, mbresa të shumta. Sigurisht që është e pamundur që një emision televiziv të prezantohen të gjitha, megjithatë
Ne me mësuesin Gjemshir Haziri u munduam që të sjellim disa nga kujtimet e tij që nga fillimi deri në ditët e sotme. Por tash kur ulëm këtu më tregoi që në këtë karrike, në këtë ulse, për shumë vite është ulur 2 herë në javë. Mu në këtë bank 2 herë në javë që 35 vite ulem, edhe gjatë pushimeve të nxënësve dhe i përcjell fëmijët kur dalin në barë në pushime. Dhe tash që po pensionohenin, do që mungoj kjo bank? Do të më mungoj shumë. Jam shumë i emocionuar që mas kaq shumë vite, 35 vite në arsim këtu, edhe 7 vite në Kosovë të ndahem nga nxënësit, me të cilët kam përjetime shumë të mira, kam kalu shumë mirë, s'kom pas probleme me nxënës, kështu që e ndi veten pak të mërzitur, të lodhur, edhe pse nuk jam i lodhur fizikisht, por mentalisht, po mendoj veten se do të lodhem pa punën që do ta bëj me nxënës. Do të më mungojnë të gjithë nxënësit, po posaçërisht gjenerata e parë me të cilët kam filluar, gjithashtu edhe gjenerata e fundit prej të cilëve po ndahem tash. Unë aktivitetin tim, punën time nuk do të ndali, mirë po ajo që ka qenë normale deri më tash rregullisht në klasën shkollore, në bankat e shkollës, me nxënës përpara nuk do t'i kema. Po mendoj që do të kaloj prap mirë, nuk do t'i ndërpres marrëdhëniet me nxënëse me një gjë më mundon, për shkak se është në pikpyetje zavendësimi im, me qenë se këta Pala Gjermane, Ministri i Arsimit Gjerman, kërkon në specifike një mësues për gjuhën shqipe. Gjithashtu, unë deri me tani i kom pas 28 orë mësimi në javë. Tani këta i kanë reduktuar në 16 orë. Këta dojnë një mësues që të më zavendsoj mua shqiptar, i cili ka studiu këtu gjuhën ose pedagogjin, edhe të përdoret për 16 orë mësimin e gjuhën shqipe dhe 12 orë për gjuhën gjermane. Një mësues i tillë pak është vështirë të gjendet. Kështu që po shkoj në pension me marak, se mos po mbyllet shkolla. Por pavarësisht nga ajo, përsëri unë nuk do ta lë të mbyllet shkolla. Pala Gjermane më ka mundësua që të punoj deri në moshën 70 vjeçare. Po që se vjen pikpyetje mbyllja shkollës, unë prap do të punoj me këta, nuk do të ndali punën. Emisionin e nisur me këto 35 vite në arsim këtu në Gjermani dhe 7 vite në Kosovë, unë jam i kënaqur dhe besoj se kom qenë në fund, por në rast nevoje do ta vazhdoj prap. Po jam shumë i gëzuar dhe i lumtur kur i shoh nxënësit e mi që kanë korë sukses, kanë mbri, disa janë mësues, profesor, inxhinier, mjek, gjitha profilet nga shkolla shqipe, natyrisht edhe nga shkolla gjermane, kanë dalë fëmijë shqiptar, të cilët janë të inkuadruar në profesione të ndryshme, në institucione të ndryshme, jo vetëm në Osnabrück. Një numër shumë i madh prej tyre ka shkuar në qytete të tjera, në Berlin, ka shkuar në Frankfurt, në Hamburg, Hanover, në qytete më të mëdha. Ndihem shumë i lumtur, sepse me nxënës unë s'pari kam ditë të sillem me ta, nuk kam pas probleme të theksuara asnjëherë. Edhe ajo që më kënaq, më gëzon mas teprimi është se të gjithë nxënësit shqiptar që kanë ardhur rregullisht, kanë përcjell mësimin plotësues në shkollën shqipe Zahir Pajaziti në Osnabrück këtu, kanë mësue edhe kanë përveçsuar gjuhën, kulturën, i kanë njoft doket zakonet tona, prejardhjen tonë e njohin. Jam shumë i kënaqur me ta. Faleminderit shumë për pjesëmarrjen tuaj në vendin tonë këtu në Osnabrück. Faleminderit edhe për juve. Unë tash do të doja që të shkoja në një ambient tjetër, atje ku ju presin 4 fëmijët e djemve të tu, 2 nipa dhe 2 mbesa, e të cilët sigurisht që jeni duke vazhduar të mësoni gjuhën shqipe në mënyrën më të mirë. Po shkojmë tash në shtëpi.
Një nga momentet më të mira dhe çlodhëse për mësuesin Gjemshir Haziri është takimi me niprit dhe mbesat e tij. Kështu, atë gjithmonë e presin në oborin e shtëpisë në Osnabrück dhe koha që shpenzojnë së bashku është shumë e rëndësishme për ta. Mësuesi Gjemshir Haziri, përveç kohës që kalon me nxënësit në shkollë, ai edhe në shtëpinë e tij e ka ndarë një hapësirë ku jo rrallë organizon takimet me nxënësit. Aty na dërgoi edhe neve, na prezantoi edhe librat me të cilët punojnë. Megjithatë, tani pas pensionimit, ai në fund të këtij gjirimi kishte një dëshirë, dhe atë dëshironte ta shprehte përmes kamerës, në mënyrë që apeli të arrinte te sa më shumë shqiptarë që jetojnë në Mërgim. Për shtypja ime, gjatë këtyre 35 viteve të punësime, veprimtarisë dhe sukseseve të mia, ka qenë deri më tani shumë e mirë. Mirë po, me disa jam i pakënaqur në lidhje me pjesëmarrjen e nxënësve shqiptar në mësimin plotësues të gjuhës shqipe. Për shkak se shumë prind hezitojnë t'i dërgojnë fëmijët e tyre në mësimin e gjuhës shqipe, me disa arsye të cilat nuk janë arsye, gjaja se gjuha shqipe e pengon mësimin në gjuhën gjermane. Mirë po, unë apeloj të gjithë prindërit shqiptar, pavarësisht nga Kosova, Shqipëria dhe troje tjera etnike, që fëmijët e tyre t'i dërgojnë në shkollën shqipe, mos të lejojnë që fëmijët e tyre të asimilohen, por të vinë në shkollën shqipe, të marrin diturit dhe të aftësohen në të kuptuar, në të folur, në të lexuar, shkruar, ta njohin historinë tonë kombëtare, prej ilirëve, pellazgëve e gjerë në ditët e tanishme, deri në përfundimin e luftës së Kosovës. Pastaj, të njohin trojet e tyre etnike, sepse po qëse një fëmijë mërgjimtar, ku do që është, në Gjermani, apo në shtete tjera, nuk e vazhdon mësimin plotësues, nuk shkon në shkollën shqipe, ai është shumë ma i dobët dhe shumë ma i manget nga dituria dhe aftësia e tij në foljen, kuptimin dhe leximin e gjuhës sonë amtare shqiptare. Shpesh herë në qytet takoj të ri shqiptar, të cilët e flasin shumë me vështirësi gjuhën e vet amtare. Bile gati mezi mund të merret njeriu vesh me ta. Kështu që unë në atë drejtim e ndjej veten shumë keq. Por ma keq duhet ta ndjej prindi i tij, i cili nuk kujdeset për fëmijën e vet që ta dërgojë në shkollën shqipe. Bile shpesh herë unë them, për të gjithë nxënësit, mërgjimtar, shqiptar, është një falenderim i madh dhe një kontribut i madh nëse ndjekun mësimin në gjuhën amtare shqipe. Po është edhe tjetra, unë shpesh herë them, të gjithë prindërit që nuk u mundsojnë fëmijëve tyre të shkojnë në shkollën shqipe, ata kur të rriten do t'i mallkojnë prindërit e tyre për shkak se fajtor që fëmijët nuk vijnë në shkollë janë prindërit. Mësuesi Gjemshir Haziri, edhe pse tashmë i pensionuar, zotohet që nuk do të ndaloj asnjëherë në përpjekjet e tij që shkolla shqipe Zahir Pajaziti në Osnabrück, të cilën edhe ka themeluar 35 vjet më parë, të mos ndaloj veprimtarinë, në mënyrë që fëmijët shqiptar të mos harrojnë rrënjet e tyre, gjuhën amtare, historinë, kulturën dhe traditat e kombit shqiptar.